Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Reagon Xu Malushi pasi fiksimi i tij Egli u martua me Gjestin. Dasma e shumëpritur mes Eglit dhe Gjestit në shtëpinë e famshme u komentua gjerësisht në rrjetet sociale, jo vetëm nga publiku, por edhe nga ish-banorët. Një prej reagimeve që tërhoqi vëmendje ishte ai i Xu Malushit, i cili më herët kishte shprehur hapur pëlqimin e tij për Eglin gjatë qëndrimit në shtëpi. Pas eliminimit, Xumi ka reaguar disa herë për dinamikën mes Eglit dhe Gjestit, por këtë herë zgjodhi një mënyrë ironike për të shprehur mendimin e tij. Ai postoi një foto nga telekomedia e njohur shqiptare Përrallë nga e kaluara, ku shfaqen personazhet Gjino dhe Marigo, duke bërë një paralelizëm me çiftin e sapomartuar. Me këtë postim ai duket se i referohet diferencës së moshës mes Eglit dhe Gjestit, ngjashëm me personazhet e komedisë.